Pamja e Korçës ditët e fundit është bërë objekt shqetësimi dhe diskutimesh në opinion për shkak të dhjetra flamujve grek që janë vendosur në pedonalen e qytetit. Në këtë qytet po zhvillohet java kulturore greke në kuadër të nismës për njohjen e kulturave dhe traditave të tjera nga qytetarët shqiptar. Këto aktivitete me rastin e javës kulturore greke zhvillohen në kujdesin ambasadës greke dhe ministrisë së kulturës dhe në këtë nismë janë përfshirë edhe bashkitë të tjera të Shqipërisë. Por kjo pamje e qytetit të Korçës, që nuk është në asnjë nga bashkitë e tjera, i ka habitur dhe shqetësuar banorët e saj dhe turistët që ndodhen në qytet. Besoj që është i pavend. Java e kulturës greke do të organizohet në shtetin e tyre në Greqi, po edhe jo në hapësirat publike të shtetit shqiptar. Po më shqetëson shumë në fakt, se tash po mirë, Greqia ka ato vendet e saj, pikat e saj, ne kemi ato vendet tona, nuk e shikoj normale. Unë nuk kam gjaj as me greqinë dhe me as flamujt grekë. Puna është që ka vendet të caktuara, memorialet të caktuara që u përkasin atyre që mund të viret flamuri grekë. Në këtu në s'kemi ndë një memorial grekë. Unë si turistë që jam këtu në Korçë, nuk po më pëlqen as pak. A mund me dalë dikush që me ndalu ato, me zhvendos, me i hekë. Na kur vim Korçë, doj me pa Korçën e bukur, Korçën madhështore, historike, po është java kulturës greke, po pse të festohet diçka këtu? Java kulturës greke le të festohet në një vend ku mund me qenë i përshtatshëm, jo në Korçë. Nuk po më pëlqen as pak. Gjithashtu në rrjetet sociale ka një bum komentesh kritike. Ky qytet nuk është Selaniku, është Korça. Shkruhet në rrjet dhe postohen fotot e qytetit të mbuluar me flamurin e shtetit grek. Për News 24, Bashkia e Korçës bën të ditur se janë bashkuar kësaj nisme me urdhër të Ministrisë së Kulturës, ndërsa sa i përket flamujve të vendosur në pedonale dhe që ka shqetësuar mjaft qytetar, zyrtarët e bashkisë bën të ditur se vendosja e tyre është në mënyrë simbolike për të mirëpritur korin e Selanikut, një kor ndër ballkanik i cili do të performojë te Teatri Çajupi në Korçë.